A e kuptoni që është bërë gaz? Jo, unë e di, se jo personale, mos e merr personale, zonjë. Nuk e kisha pyetjen personale, po. Kjo, po. Ja, unë kam frikë se po e personalizon. Jo, nuk personalizoj asgjë. Ku e keni? A e kuptoni, more, se ku jeni katandisur, apo jo? Nuk guxon me ardhë në Parlament. Ai dhe lubia nuk guxojnë të dalin para shqiptarëve nga ky Parlament. Ju keni rënë. Ju kot votoni, kot sillni ligje, buxhete e të tjera. Ju keni marrë fund. Frika e tij ka kufi vetëm qiellin. Po zhvillohet një betejë, do t'jua deshifroj pak më vonë betejën që po zhvillohet. Po gjë në botë që të mbyllë dosjen e tij nuk ka. Prandaj nuk guxon të vijë t'u përgjigjet interpelancave.